Breshëri i rënë ditët e fundit shkaktoi dëme të mëdha në kulturën e Bostanit në disa fshatra të Fierit. Fermerët thonë se për shkak të rreshjeve masive, prodhimi i tyre do të dalë në treg me 2 javë vonesë. Do bën shumë dëme të mëdha. Në sharqi, në perime, domate, speska, partizan, i prishin tëra, vajti breshëri gati një plëm. Dhe prishin shumë perime. Sa qenë perime, bostane, prishin të gjitha. Na breshëri janë shumë të mëdha, sidomos zonën kalmi madh këtu, ka goditur jashtë mase. Presim na vonoj tani për të bërë sharqiri, vonoj maksimum, shumë se 20 ditë. Si me kalime kohët, bëm të shërbime, sigur, po merë vetëm prapë. Po, me vonesish. Dhe dali me vones me trege? Me vones trege. Ankesën tek autoritetet fermerët nuk e shohin si zgjidhje, pasi e kanë bërë më parë dhe nuk kanë marrë përgjigje. Jeni ankuar, ka ardhur dikush kampionë? Jo, askush nuk ka ardhur. As është interesuar asgjë. Ne s'kemi mbështetje në asnjë akt. Ça bëjmë me masat tona, asnjë ndihmë, asnjë lloj ndihme s'kemi. Dalja në treg me 2 javë vonesë sill barazimin e çmimit të shitjes me kostot e mbjelljes dhe sipas tyre shpenzimet e kryera shkojnë dëm, duke mos sill asnjë fitim.